Policia vendore e Shkodrës ka arrestuar një person të dënuar me 8 vite burg nga drejtësia italiane. Në pranga ka rënë shtesi, Nikel Vuksani, 25 vjeç, i njohur edhe me pseudonimin Domi, bën të ditur policia në njoftimin e saj. Ndërkohë me tej në njoftim thuhet se Vuksani është vënë në pranga pasi ishte i shpallur në kërkim për veprën penale, trafikimin narkotikëve kryer në bashkëpunim ose më shumë se një herë, dhe organizimi dhe drejtimi i organizatave kriminale. Sipas policisë, specialistët për hetimin e narkotikëve në bashkëpunim me forcat e posaçme Shqiponia, pas një punë mirë organizuar, bazë informacioneve siguruara në rrugë operative, kanë bërë lokalizimin e vendodhjes, kapjen dhe ndalimin e këtij shtesi në kërkim. 45-vjeçari Nikel Vuksani është dënuar nga gjykata e apelit në Firenze me 8 vite burg, ndërsa gjykata e apelit në Shkodër ditën më parë ka bërë njohjen e këtij vendimi drejtësisë italiane. 45-vjeçari 8 vite e dënimit të tij do t'i vuajë në burgun e Reçit, Malcinë e Madhe. Ndërkohë policia vendore e Shkodrës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur 2 ditë më parë ku një 31-vjeçar qelloi ndaj një lokali në Lagjën Skënderbeg në Shkodër. Efektivet kanë arrestuar shtesin me inicialet KK, banues në lagjin Mark Lula në Shkodër i dyshuar si autori i kësaj ngjarje. Nga veprimet e para hetimore, dyshohet se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Sipas policisë, shtesi me inicialet KK, pasi ka konsumuar alkool në lokal, është larguar dhe më pas është kthyer përsëri dhe ka qelluar me armë zjarri në drejtim të lokalit, duke vënë në rrezik jetën e klientëve të tjerë që ishin brenda. 31-vjeçari është i dyshuar për veprat penale, vrasja me dashje, mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje armëve të zjarrit.